Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi regjistroi koalicionin Bashk Fitojmë, por duke lënë jashtë nga ky koalicion siglën PD me kryetar Sali Berishën. Sipas Celibashit, PD-ja nuk ka shprehur vullnet për të bërë pjesë e këtij koalicioni dhe si e tillë sigla PD e Berishës nuk mund të jetë pjesë e koalicionit Bashk Fitojmë. Ky koalicion do të jetë i përbër vetëm nga tre parti, PL, PBD1 dhe PDK.